Të dashur miq, u kthyem sërish në studio, është koha e të ftuarve të parë në programin e Mengjesit. Do të flasim për disa amerikanë të cilët janë angazhuar me punë vullnetare në Kosovë, pra në shërbim të njeriut dhe vendbanimit, kështu titullohet edhe ky kontribut vullnetar të cilët kanë marrë këtu në Kosovë. Të ftuar do të kemi Chali Cameroon, David Anderson, Mengjesit, mirë se erdhët. Good morning. Good morning. Si dhe Driton Lajçi, bashk organizator. Mengjesit, Driton, mirë se erdhët. Mengjesit, Mr. J. Dritonën, para se të fillojmë diskutojmë për temën, fillimisht sigurisht jeni mërzitur shumë për humbjen e zotrit Demaçit. Çfarë do thotë kjo humbje për shtetin e Kosovës dhe si e kujton ju figurën e zotrit Demaçit? Shiko, është vështirë të gjesh fjalë adekuate që të përshkruar veprimtarinë e madhe, personalitetin e tij dhe punën e palidhshme dhe të pandalshme gjatë gjithë jetës së tij. Zoti Demaçi, megjithatë, ai nuk do të vdes, sepse veprimtaria e tij, puna e tij, kontributi i tij në shërbim të atdheut, në shërbim të njerëzve, në shërbim të solidaritetit, në shërbim të humanizmit, e bën atë të pavdekshëm, sepse ai ka lënë shumë vepra, ka lënë shumë gjurmë, ka lënë shumë memorje, të cilat do të jetojnë gjatë. Secilët popull i kanë figurat e tyre, i kanë idolet të cilët i krijojnë, idole të cilët përshkruhen me parime të tilla çfarë kishte zoti Demaçi, prandaj edhe ne si shqiptar dhe besoj edhe të tjerë, sepse parimet të cilët i kanë ndjek ai, angazhimi për barazi, lufta për liri, lufta për pavarësi, lufta për dinjitet shqiptarëve, domethënë janë parime universale të cilët mund të mburren, krenohen dhe mund të citojnë edhe popujt të tjerë, jo vetëm populli shqiptar. Prandaj edhe për ta parë në dimensionin ndërkombëtar, edhe dhënia e çmimit Saharov kishte edhe karakter si një vlerësim i kontributit i cili i kaloi shumë fish kufit e Kosovës dhe shqiptarëve. Dhe natyrisht kjo është vërtet një humbje shumë e madhe për gjithë shqiptarët, për Kosovën në përgjithësi. Absolutisht, është humbje e madhe, është humbje e pariparueshme, është humbje e cila nuk mund të zëvendësohet, nuk mund të përmirësohet, nuk mund të mbulohet. Prandaj ne të cilët e kemi njohur, pa pas rastin ta njoh edhe nga afër në disa momente të caktuara të historisë së shqiptarëve, sidomos gjatë lëvizjes studentore të vitit 97-99, kemi pasur kontakte të shumta, të rregullta, të shpeshta dhe atë personalisht e mbaj mend për gjuhën e drejtë për drejtë, gjuhën e sinqertë dhe gjuhën konkrete për secilën çështje e cila diskutohet. Dhe sigurisht ai do të jetojë, nuk do të vdes asnjëherë, sepse ka lënë shumë gjurmë dhe vepra siç përmendet edhe ju. Ti kthehemi temës, Driton, për të cilën edhe ju kemi ftuar që të diskutojmë. Pra, këta janë dy amerikanë të cilët kanë ardhur për të kryer një punë vullnetare në Kosovë, por fillimisht na intereson të di neve, por sigurisht edhe gjithë shikuesve, se si lindi ideja për të ardhur në Kosovë dhe për të filluar këtë kontribut vullnetar. And lady, she's asking me about how we start the idea, and I will say a few words about that. Okay. Do të thonë, edhe gjatë studimeve, edhe gjatë komunikimeve, edhe gjatë rrugtimeve të cilat i kem, edhe private, edhe zyrtar, ne takojmë njerëz, takojmë personalitete, takojmë edhe figura. Dhe përpiqem personalisht që të promovojmë për aq sa mundem, për aq sa dim, dhe të ftojmë njerëz të vullnetit mirë, vullnetar që të kontribuojnë, që të ndihmojnë për aq sa kanë mundësi dhe aq sa kanë vullnet në vendin tonë, në familjet e shqiptarëve, sepse ka shumë shqiptarë, sidomos ata të cilët janë të pafuqishëm, janë të pamundshëm që të jetojnë një jetë normale, që të ndërtojnë mirëqenien e vet dhe duhet dikush që të ushtrijë dorën atyre, qoftë përkohësisht, qoftë për herë që t'ju bëni zgjidhje të cilat janë të ndryshme. Për shembull, ju dini shqiptarët tonë, edhe të tjerët,
janë me ndihma sociale dhe janë edhe pas të reja dhe kanë kushtet të rënda të banimit, të jetimit. Pastaj kanë persona me aftësi të kufizuar të cilët janë të pamunshëm që të krijojnë mirëqenie dhe të rritin standardin e jetës së tyre. Dhe kjo është, si me thonë, një farë hyrje të cilën u kanë bërë këtyre, kudo që i kam takuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës në Bruxelles, dhe është interesant se këta e kanë dëgjuar këto ftesat e njerëzve në nevojë në Kosovë, jo vetëm time, sepse ky është parent të cilin e ndiqin këta pavarësisht se fundja kush i thret e kush i thot, dhe kanë ardhur që të ndihmojnë njerëzit të cilët as i kanë fort, as i kanë fis, e as që i njohin kush janë, vetëm se kanë dëgjuar që është Kosova, dhe kur i kryjnë këto pushimet e veta, aktivitetet e veta, angazhohen që të bëjnë në punë të ndihmojnë njerëzve. Ndoshta më konkretisht do flasin këta se megjithatë është kontributi personal i tyre, është kontribut i buxhetit privat tyre, i financa private, që nga biletat dhe gjitha gjërat tjera. Mirë, do të pyes zotëri Anderson se pse zgjodhi pikërisht shtetin e Kosovës? Ishte edhe më parë këtu, çfarë shtyri që të vi dhe të kontribuojë për këto familje kosovare? Why you choose to help Kosovo? What was motivation behind to help people in Kosovo? And what was the main reason, why motivation to come here? And have you been before in Kosovo? Yes, I've been here 3 times. This is my 3rd trip to Kosovo. I have a friend named Carlton Deal. He is the executive director of Service City, and he's friends with Driton. And so he was telling me about Kosovo, and I was very interested in this part of the world, and specifically with Kosovo. The U.S. has a history here, and I'm a U.S. citizen, and I wanted to come and see for myself what I'd heard. Dhe me thonë, njëri prej udhëhecëve të tyre ka emrin Carlton, dhe Carltoni ka pas raporte me Dritonin, dhe përmes tij kam dëgjuar për Kosovën, dhe nga ai është kërkuar një mënyrë që të vijmë dhe të angazhohemi në Kosovë, të angazhohemi në Kosovë unë si qytetar i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Yes. Dhe Chali ishte po ashtu bashkë organizator, bashkëkryetar që i kanë ndihmuar po ashtu edhe Andersonin apo jo. Për hera parë është për Chalin që vjen në Kosovë? Chali, this is for you as well the first time that you are in Kosovo? Yes, this is the first time I've been to Kosovo. Edhe si të duket Kosova? How Kosovo look like? Oh, it's beautiful. Është shumë e bukur. The country looks beautiful. The city has a lot to do. The mountainous farmlands are great, and the people are great. Kosova është e bukur, ka vende të bukura, njerëz janë të mirë, dhe gjithçka është e bukur në Kosovë. Mirë. Atëherë flasim pak se si kanë gjetur kontaktet këta me këto familje, si kanë bërë përzgjedhjen për të ndihmuar këto familje. Let's talk a little bit how you searched the places, targets in order to help those families. Okay. Serve the City believes that everybody has value, people have value. And oftentimes in our cultures, groups of people are forgotten. And so we typically look for groups of people that have been forgotten, and we serve them because they have value. So for example, we went to the pensioners' home. We went to help people that are older. We went to a home where there was a grandmother who was taking care of 3 children. She was very proud and very responsible for her grandchildren. But she had very little support, very little means, and we wanted to go and show support for her. Okay, I'm trying to me përmbledh. Secili ne jemi këtu për të shërbyer qytetit, për të shërbyer njerëzve. Secilët njerëz kanë vlerat e veta, pavarësisht se çfarë pozicionit se ku gjenden. Sidomos jemi për të ndihmuar njerëz të harruar. Dhe në Kosovë kemi gjetur disa vende të cilat në mënyrë janë të harruar si kategori e shoqërisë, dhe ndihma e tyre ka qenë tash pak po shtoj ka pak më qenë se sa tha, edhe renovimin e brendshëm të objektit të pensionizëm në Prishtinë, gjithashtu një gjyshe në lagjën e Vranjevcit, e cila ka 3 jetim duke rritur, njerin me aftësi të kufizuara, dhe për ta përmbledhur, domethënë pavarësisht se çfarë statusi, çfarë kategorie janë, ata njerëz nuk duhet të jenë të harruar,
dhe kanë vlera dhe duhet të ndihmuar. Do thënë se kanë bërë renovimin e brendshëm do thotë objektit të pensionistëve në Prishtinë. Në çfarë gjendje e panë këtë objekt? Dhe çfarë ndryshuan ata? Me mundësitë e veta natyrisht është punë vullnetare. You said that you did internal activities within a building of pensionists, and she's asking what were the conditions inside, what you did in order to improve that. The building had been built quite a few years ago, and so it needed just an update. So what we did is we went in and we painted dark surfaces. Some of the wood was, the walls were wood and they had stain on them and they were dark. So what we wanted to do was bring hope. We wanted to bring light into the facility. So we came in with a light colored paint and painted the walls. We painted the ceiling to make it very inviting and bright for the people. Dhe më thënë, kur kemi hyrë mbrana, kemi parë objektin, megjithatë objekti është mjaft i vjetër. Miku po thotë se para disa vite më judin objekti pensionist është mjaft i vjetër. Dhe kur kemi hyrë mbranda, kemi parë errësirë, gjendje jo e mirë, kushte jo të mira, ata drut mbyllt, pa ngjyros me vjet tona, me dekada madje. Dhe këta e kanë përmes ngjyrosjes, përmes renovimit brendshëm, e kanë hap me ngjyrat hapura, për të sjell shpresën dhe për të sjell dritën, dhe në mënyrë që objekti të bëhet më kreativ dhe më jashtë. Edhe normal kushtet e mira për punë dhe për aktivitetet ditore të kanë pensionistat e Prishtinës dhe të Kosovës. Mirë, këta pas kanë ndihmuar një familje në Prishtinë, siç përmendet ju, renovimin e objektit të pensionistëve në Prishtinë, por edhe një familje në Ferizaj, nëse nuk ka baj. Po, sa shpesh bëjnë kësi vepra të tilla, qoftë edhe në Amerikë, po edhe në vende tjera? You said that you did these 3 projects in Pristina, in neighborhood Vranjevs, and also in Ferizaj. Do you do these same activities in different places or different parts of the world? Yes, we do. As a matter of fact, we do a lot of different service projects. Serve the City is a global movement of local organizations. So this really isn't about Americans coming here with the government, funded from the government to do improvements and to help people. What it's about is creating relationships. So we came to create relationships with Kosovar people, and from that, what we hope is that Serve the City will start here and people in this area will volunteer themselves and build relationships among themselves. And we do things like we give food to poor people on the street. We believe, as I said, we believe people have value. So we believe we need to know them by not only their need, what they need, but also by their name. So it's very typical for us when we give somebody a sandwich or we do something for somebody, we'll stop and ask them their name. We'll ask them about their family. We'll create a connection with them. Po, thot, ne bëjmë edhe aktivitete në vende tjera, në shërbim të qytetit, në shërbim të njerëzve, është lëvizje globale, dhe këtë bëjnë në qytetet të ndryshme në Evropë dhe në botë, dhe me njerëz të ndryshëm. Për shembull, po thotë se ne i ushqejmë njerëzit që janë në rrugë, dhe natyrisht i pyesim edhe për emrin e tyre, sepse pak edhe për shtati, me posa më të qartë dhe shikues tonë, se jo vetëm ta ushqesh në aspektin fizik, mirë po ta pyesish edhe për emrin, se njeriu ka emër, ka mbiemër, ka identitet, dhe përmesoj që të respektohet edhe vlera, se njerëzit pavarësisht se çfarë pozicioni kanë, natyrisht se njerëzit e harruar apo njerëzit në gjendje të rëndë ekonomike kanë emër, kanë mbiemër, kanë vlera, dhe ata nuk janë me dëshirë në atë status, në atë pozicion. Këto po e shtoj pak se kom kuptu edhe nga këta. Kjo është filozofia domethënë me e ushqy edhe me pyet se si i ke emrin në mënyrë që njeriu me pas vlera.
Mirë, pysim pak Chali, Po. që sa ku mirët me këtë veprimtari dhe ndoshta edhe kë personalisht i ka takuar këto familje që i kanë ndihmuar. Si ka qenë komentet e tyre? Let's ask a little bit, Chali. For sure, Chali has done a good job here. And what was your feeling, impressions during these days and these activities? The people of Kosovo that we were privileged to help, they have been very welcoming, and it was kind of, it was very humbling to see that as we were coming in to help them, we came to Kosovo with the intent to help and to serve, but they turned around and also helped us and served us by welcoming us into their home. Dhe më thonë, ne kemi ardhë që të ndihmojmë atyre, dhe qëllimi jonë, dhe më thonë parësor, është ndihma ndaj atyre, mirë po thotë kam parë se edhe ata ne kanë ndihmuar neve, dhe ndihma të cilën ata ne kanë dedikuar neve ka qenë mirëseardhja. Dhe që jemi ne shumë ikpritësa natyrisht, sepse çdo ndihmë për gjitha këto familje është shumë e nevojshme. Driton të pyes pak ty, se sa jemi ne shqiptarët human të tillë në një farë forme, nëse mund të them. Shiko, kjo është dikur ka qenë pyetje e lehtë, dhe përgjigja ka qenë e lehtë, sepse përgjigja ka qenë po e madhe, me të zeza, ballë. Tashi është pak një përgjigje pak më e gjerë dhe duhet një shpjegim ndoshta pak më i madh. Po ti bëri shkurt, Driton. Po unë besoj që shqiptarët kanë vlera, janë human, janë solidar. Nga këta kam kuptuar se ka shumë njerëz të cilët janë të gatshëm që të jenë solidar dhe të jenë humanista. Mirë po, ka dhe që shumë e pyesin veten se si mund të ndihmojmë ne, se çfarë mund të ndihmojmë ne dhe sa mund të ndihmojmë ne. Nga këta kam kuptuar për shembull se nëse ndodh një projekt i renovimit të një objekti të brendshëm të familjeve nevojë, do të thonë njeriu duhet që të angazhohet se sa mund të kontribuojë vetë para hapësirë. Do thotë me ato mundësi që ka, qoftë aktivitet fizik, personalisht me a dërgu për shembull mas pune, ose një të shtune, ose 3 orë, ose 1 orë, ose me ju dëshiru mirëseardhje. Dhe me thonë, unë besoj se po shqiptarët janë humanistë dhe janë solidar, mirë po duhet organizime të tilla, të ngjashme, të cilat i ftojnë ata dhe krijojnë edhe atyre mundësinë që të angazhohen me ato mundësi të cilat i kanë. Mirë, unë përshot që keni disa majica këto. Mund ta marr? Që janë bërë për këtë qëllim humanitar, apo jo? Po sa qytetar ta ndoshta ka pas kontakt dhe kanë filluar bashkëpunimet me të dy amerikanët? Ka pasur? Yes, what was the reaction and communications and relations with Kosovo citizens during these days and these activities? They were very welcoming, knowing that we were coming to help. Being Americans, they were very familiar with how the country came to help Kosovo back in the 90s, early 2000s, and especially when they were forming their own country in 2008. But even without knowing that we were Americans, they were very nice, very helpful, very willing to welcome us to their country. Duke na njohur që jemi Amerikanë dhe duke ditur kontributin e Shtetit Bashkuar të Amerikës në vitet 90-ta dhe pastaj edhe në shpalljen e pavarësisë dhe njohjen e pavarësisë, ne nga qytetarët e Kosovës sot kemi qenë të mirëpritur, të mirëseardhë dhe të respektuar. I was just going to say, I'm just overwhelmed with the kindness of the Kosovo people. Whether we went to the store to buy materials, whether I was in a taxi, whether we were in a restaurant, it didn't matter. People were so kind to us. We really appreciate it. We're far from home, and it's so welcoming and important to be welcome. So. Dhe me thënë,
e ka parë respektin se një bëjnë njerëzit, për shembull, kur ka shku në vendet për me ble material, duke qarkulluar me taksi dhe aktivitetet tjera që ti kanë bërë, domethënë gjithmonë e ka pasur, po thot atë farlloj kindness, atë respektin, atë dashurinë që ne kanë shqiptarët për amerikanët. Do të vim prapë për të ndihmuar familjet kosovare? Are you coming again to help Kosovo people, Kosovo families? Absolutely. I have new friends here. Absolutisht, ne kemi shok të ri këto. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e programit Mengjesit, sepse kishim kohën e rezervuar për këtë bisedë. Natyrisht se ky vullnet i mirë të mos mungoj, urojmë që të mos mungoj nga Amerikanët, nga gjithë ata që duan të kontribuojnë në Kosovë, por edhe nga vetë ne si qytetarë të Republikës Kosovës. Faleminderit. Thank you for your time to be here, and she said that we hope and believe that these type of activities will continue from your side, also from Kosovo as well. Very good. Thank you. Driton, falenderojmë edhe ty. Në kohën. Të dashur miq, këtu po e përfundojmë këtë bisedë të parë në programin e Mengjesit. Në vazhdim shkuat të shkputemi me pak promo, më pas do të kemi mundësi ta ndiqni edicionin e dytë informativ. Qëndroni me ne.